Basha pranon mëkatet, korrupsionin arsim edhe në kohën e PD-s. Kreu demokrat Basha bëri një mea culpa në Vlorë gjatë një takimi me pedagog dhe student të Universitetit Ismail Qemali, duke pranuar korrupsionin arsim gjatë qeverisjes së PD-s, ku ai ishte ministër në 4 dikastere. Në këtë krizë kemi dhe ne mëkatet tona, sepse në disa raste kemi bërë emërime që nuk kanë pasur lidhje me detyrën që merrnim, apo raste kur janë marrë 3 deri në 5.000 euro për emërime mësuesish. Këto s'do të përsëriten kur, ka thënë Basha, por ndërkohë ai sulmoi ligjin arsimit të lartë të qeverisë Rama duke thënë se prej tij ditë zeza priten. Jemi në kontakt me çështjet e arsimit sepse protesta e studentëve ishte shtysa për të zbardhur problemet e rënda të arsimit. Arsimi do të jetë në një ditë më të zezë nëse vazhdohet me këtë ligj të arsimit të lartë, që i vuri kazmën universiteteve publike. Demokratizimi i vendimarrjes është normë europiane, është garanci. Siç është garanci për shtetin, është garanci dhe për universitetin, ka theksuar kreu demokrat në Vlorë.